vajtim për dëshmorët e Qerbelas. Sikur Shem Alemi, së prafi këtheu rota, thete që janë gjithë bota për ti a Hysen. Qjetë u gjithë me gjak, dita u veshme të zes, hëna u mishdo rejes për ti a Hysen. Edhe rete mbaj matemin, dhe zeza janë bërgosur, deri shi bregosur për ty a Hysen. Fityrën a quen si hëna ashtu djeli, po që janë toka dhe qjeli për ty a Hysen. Detët dhe pshurejn, dëmend të rrëdhim, qërgur në rrugullim për ty a Hysen. Nga ndarja jote për qajnë, se cili të të kërkon, ku jeti gjanan, po thonë, për ty a Hysen. Se gjelë fityra jote, me njarja u gjakos, zdo gongja u blakos, për ty a Hysen. Me gjithë të tyre shimin, të gjithë e malkojnë, me vanin në mojnë, për ty a Hysen. A Hysen, va Hysen, Shah Hysen, Pena Hysen, Mëvet ja Hysen, El Medet ja Hysen, E nore qes me amet i mëftar ja Hysen, Veja t'i gjari, hajda i qerar, ja Hysen. Ti e drit mi gjithë dritat e dynjas, drit për mi shehidin e Qerbelas, ti e syri djat i Resulullahut, ti e thelbi zëmër Fatime Zeras, bukuri e Zotit, o drit e Gjihanit, shpirti njërzis, mëshire Ramanit, në fiturin tënde mbeshmi është shkruar, në drit e balit sirët e Kuranit, E nuri qesh mja peti mëftar, ja Hysej, Veja di gjari, hajdari qerar, ja Hysej. Gjyshi të ametin, gjyshi Adigeja, ytë hajdari mëmë Fatimeja, unë gjyë Gjaferin që ka fluturuar, ytë Lasarin që e ka nërmuar, kretën që pati sirën e përëndisë, Gushën që të putë i shpirti gjithësis, ti kur banu bërë e para jezidis, me anëgjarë therin tufe djallëzis. E në uri qesh mja me ti mëftar,